në autostradë, tre persona të armatosur i kanë prerë rrugën makinës si një kompanie security dhe kanë marrë sasinë e parave që transportonte. Këto janë edhe pamjet të ndëruar shikues, shohim pra edhe vetë oficerët e policisë, cilët janë në vendngjarje, duke marrë të gjitha provat e mundshme, duke parë të gjitha rrethanat se si mund të ketë ndodhur e gjitha kjo ngjarje. Pra janë vetë ato prova, shenjat e gishërimve, ndoshta edhe shenjat e dhunës fizikisht ndodhura pra në makinë, të cilat do të përsaktojmë më pas nëse do të kemi një rindërtim të gjithë skenës se si mund të ketë ndodhur kjo ngjarje. Ndërkohë, kemi në lidhje telefonike të drejtpërdrejt gazetarin Andi Qosi, i cili po e ndjek edhe këtë ngjarje pas hapi. Andi, përshëndetje. Përshëndetje. Po, si duket situata? Çfarë po ndodh? Është kryer një gërbitje rreth orës 9:58, orë e cila është njoftuar në sallën operative të policisë, ku një makinë e sigurisë është vjedhur nga tre gërbitës. Si duhet teksuar se ngjarja ka ndodhur pranë një qendre tregtare në autostradën Tiranë-Durrës, ndërsa gërbitësit pasi kanë marrë shumën e parash, e cila sipas policisë ende nuk është saktësuar, janë larguar me makinë në drejtim të Durrësit, ku në një rrugë dytësore të autostradës Tiranë-Durrës e kanë braktisur makinën dhe më pas i kanë vendosur flakën. Do të thuaj ana se makina e të cilët gërbitit kanë përdorur është një Benz, ku tashmë ndodhemi pa vendin e ngjarjes dhe është shkëmbuar totalisht. Ndërsa policia është vënë në ndjekje të tre gërbitë. Dy shohët janë tre gërbitës, por ende policia nuk i ka saksuar mënyrën se si edhe mekanizmin që kanë përdorur gërbitësit për të marrë shumën e parave. Ndërkohë që në burime nga policia teksohet se makina sigurisë, e cila transportonte një shumë parash nga një qendër tregtare për një bank të nivelit të dytë, është sa po ka dalur nga qendra tregtare, aty ka kanë pritur gabitësin, ndërkohë që ka qenë sken e mirë organizuar si pas policisë, ndërsa nga në vjetë. Pas gabitësi që tash dhe pak më herët, tre gabitësit janë larguar në drejtim të Durrësit,